Sistemi i drejtësisë në Shqipëri është në parametra shqetësues, ku gjykatat në tre shkallët e tyre dhe pse duhet i shërbejnë qytetarve, me vonesat që krijojnë në zbardhjen e vendimeve krijojnë padrejtësi. Ky është përfundimi i studimit për vonesat e vendimeve gjyqësore, të realizuar nga Qendra për çështjet e informimit publik. Neve në rezulton se me njëherë të arsyetuara dhe të dorëzuara në një total prej 3268 vendime në gjykatën e faktit Tiranë, vetëm 34 prej tyre, ose 1% e totalit analizuar, janë dorëzuar në sekretari brenda 24 orëve të para të marrjes vendimit. Dhe për tej 15 ditësh, afati i cilit cakton edhe limitin ligjor brenda të cilit palët kanë të drejtë të bëjnë ankim në një gjykatë më të lartë, janë 709 vendime ose 21.7% e totalit të analizuar. Nga studimi rezulton se qytetarët presin me vite për marrjen e një vendimi, ndërsa në gjykatën e lartë ku është gjykuar për mosbardhje vendimi, gjykatësi i Durrësit Neritan Tabaku, kjo gjykatë dhe vetë ka shkelur afatet për zbardhjen e vendimit ndaj tabakut. Rasti Tabaku është flagrant, por a është ai një precedent i izoluar? Për fat të keq, strukturat kontrolluese shtetërore nuk kanë disponuar akoma instrumenta, burime dhe ndoshta as nuk kanë vullnet për të skanuar fenomenin të paktën deri më sot që flasim. Ankimet gjyqësore për vonesat në arsyetimin e vendimeve gjyqësore kanë ardhur duke u shtuar dhe këtë e reflekton edhe jurisprudenca e viteve të fundit e gjykatës së lartë dhe gjykatës kushtetuese. Pjesë nga kjo jurisprudencë gjatë vitit 2013 gjithashtu është përzgjedhur dhe përfshirë në këtë botim që prezentohet sot. Veç konstatimeve në gjetjen për vonesat e shpalljes së vendimeve, studimi sjell dhe një sër rekomandimesh ku për piramidën e gjyqësorit, siç konsiderohet gjykata e lartë, shihet me vend që kjo gjykatë të kontrollohet qoftë edhe nga parlamenti, pasi aktualisht është institucion i cili qëndron jashtë llogaridhënies për çdo veprimtari të saj.